Konsumimi i saj është magjik. Është molla e egër nga e cila bëhet uthulla, e njohur për shumë përbërës shërues. Madje ato gjenden lehtësisht në natyrë. Avdialiu nga Keqekolla që nga pas lufta merret me përpunimin e uthullës së mollës së egër, i cili thotë se mund të ruhet për një kohë të gjatë dhe mund të përdoret si çaj. Molla e egër, përpas që mund të përdoret edhe si injum, mund të edhe të thohet, sikur kjo që është tani, dhe mund të ruhet sa të dush, nëse ki kushtet ku është dhe një ambienti pa lagështi, ruhet në kohë të gjatë, dhe mund të përdoret edhe si qaj. Si pas ti, uthulla ka benefite shëruese në organizëm. Këtë biznes kom fillu të merrem që nga pas lufta, me njëherë pas këthimit nga Gjermania, kom mendu që diçka të merrem me prodhim, dhe kom po që është një produkt që mund të jetë atraktiv dhe është mjaft produkt i mirë dhe përdoret edhe në kuzhinë edhe në shëndetësi. Gjatë vitit, une mund tani për tani, kom arrit dikun deri në 10.000 litra ti prodhoj edhe ti plasoj në treg. Sa më të ruhet dëmëtan molla para procesit të përpunimit? Po, molla e egër zakonisht në vjesht vjelet edhe kjo nuk mund të ruhet shumë, se zakonisht nuk vjelet me dorë, por shkundet dhe është proces që duhet me njëherë me e fut në përpunim. Dhe me njëherë vendosëm në depozitor edhe pastaj ufla që ndronë është pa afat, nuk ka afat të qëndrushmëris, e është një gjohë që mund të ruhet sa ma e vjetër, gati si kur vera, është edhe ashtë ma e mirë. Cilat janë ato benefitet ose vetit shëruese të ufullës e mollës e egrë? Ufla e mollës e egrë, për posë që përdoret në truez për salata, është shumë e mirë dhe sugjeroj që të preferoj kushdo që ka mundësi. Ka dhe benefite tjera, si për shembull është një antioksidant mjaft i mirë, bën shkrirjen e vjamrave, shiqerit në gjak. Nuk preferoj shumë të futem në këto, sepse unë jam prodhues edhe, po është mirë njerëz që dojnë ta konsumojnë të futen në internet dhe të lexojnë për benefitet e ufullës së mollës së egër, se ka mjaft benefite dhe është një produkt që e përdoret shumë në çdo vend dhe ka mjaft benefite shëruese. Madje ai me shumë dëshirë na përcjell procesin se si bëhet uthulla. Kemi artë e ambalazhimi tash, nga depozitori kalon uthulla me mbushësin për mbushjen e shisheve dhe tu fillon mbushja. Tash është duke u mbushur shishja. Në mënyrë automatike bëhet ndalja, sasia që duhet është gjysëm litërshe dhe pastaj merret nga këtu, vendoset kapaku apo topa, bëhet mbyllja, pastaj bëhet vendosja e etiketës. Derisa ti merr një procedurë e tillë? Po, për një procedurë e tillë është shumë e shkurt, 1 minutë 2, por gjatë ditës mund të ambalazhohen deri në 500 shishe. Ndonë se në fillimet e prodhimit të uthullës, a i plëtson të vetëm nevojat familjare. Sot mund të përpunoj deri në 10.000 litra.